Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse vuani nga kjo sëmundje, mos t'ju shkoj në mendje t'i konsumoni kurrë këto 5 ushqime. Artriti reumatoid është një sëmundje rëndinflamatore karakterizuar nga dobësimi nyjeve dhe indeve lidhore të kockave që prek gati 1% të popullatës globale. Mund të shfaqet në çdo moshë, edhe pse të dhëna të ndryshme kanë treguar se target grupi më i rrezikuar i këtyre personave më të prekur është mosha nga 20 deri në 50 vjeç. Një fakt interesant është që femrat rrezikohen 3 herë më shumë se sa meshkujt që të shfaqin artrit reumatoid. Kjo sëmundje e rëndë autoimune shkakton edhe dobësim të kockave, siç mund të ndodhë ndjenjë e vazhdueshme ngurtësimit, kufizon aftësinë për të lëvizur. Në këtë video do ju njohim me disa ushqime që nuk duhet t'i hani nëse vuani nga artriti sipas ekspertëve të Healthline. Në produktet e qumshtit. Pjesa më e madhe në produkteve të qumshtit përmbajnë kaezin, një lloj proteine e cila shkakton inflamacion. Studime të ndryshme kanë treguar se kaezini irriton indet që rrethojnë nyjet duke shkaktuar dhimbje dhe inflamacion të tyre. Vaji i misrit. Vaji i misrit përmban nivele të larta të acideve yndyrore omega-6. Këto të fundit që ekuilibrojnë në balancën e yndyrnave omega-3 duke shkaktuar inflamacion në nyje. Hiqni dorë nga vajrat si ai i farave të rrushit dhe vaji i sojës. Ushqimet e skuqurave të përpunuara. Një studim i vitit 2009 arriti në përfundimin se ushqimet e skuqurave të përpunuara përmbajnë një toksinë të quajtur glication, e cila ndikon drejtpërdrejtë në oksidimin e indeve lidhëse të nyjeve dhe qelizave të tjera trupore. Kripa. Nëse teproni me sasinë e përditshme të kripës, trupi mbledh sasi të mëdha të ujit, sipasojë rritet presioni në vetë gjakut. Sa më shumë rritet presioni i gjakut, aq më shumë shtohen dhimbjet e artritit. Domatet, patulxhani dhe specat. Këto tre perime janë shumë ushqyese dhe nuk duhet të mungojnë në shportën tuaj të konsumit, por jo nëse vuani nga artriti. Ato përmbajnë alkaloide dhe veti proinflamatore si që tregon edhe emri i tyre, e rrisin gjithashtu edhe inflamacionin e nyjeve tuaja, dhe sigurohuni që të zgjidhni edhe ushqimet e duhura. Nëse po vuani nga dhimbjet e artritit, zgjedhja dhe konsumi i ushqimeve të duhura mund të jetë një mënyrë lehtësuese në përmirësimin e shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Studimet vazhdojnë, megjithatë shkencëtarët kanë zbuluar se ushqimet e caktuara mund të lehtësojnë inflamacionin e lidhur me artritin, citon Andrea Dunn, dietolog i certifikuar në Institutin e Sëmundjeve Digjestive të Klinikës Cleveland. Ja cilat janë ushqimet sipas ekspertëve që rekomandohen për lehtësimin e dhimbjeve të artritit. Salmoni, sardele dhe skumbria. Këto lloje të peshqve janë të pasur me acide yndyrore omega-3, ku studimet kanë zbuluar se lehtësojnë inflamacionin. Ekspertët thonë se vetëm 2 racione në javë mund të ndihmojnë në lehtësimin e kyçeve. Çaji i jeshil. I pasur me lëndë ushqyese dhe antioksidant, çaji i jeshil njihet për uljen e inflamacionit. Studimet e kryera të kafshët kanë treguar gjithashtu se ai ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve nga artriti reumatoid. Çokolada e zezë. Një tjetër ushqim i lartë në antioksidant ku studimet kanë treguar se lehtësojnë inflamacionin. Blini produkte që kanë përmbajtje të paktën 60% kakao. Vetëm i konsumoni me moderim për të limituar yndyrën dhe kaloritë. Frutat e pyllit. Frutat e pyllit gjithashtu kanë përmbajtje të lartë të antioksidantëve. Ato janë sidomos të mira nëse merrni ilaçe për artritin, sepse përmbajtja e lartë e fibrave e këtyre frutave ndihmon në lehtësimin e kapslokut që zakonisht mund të shkaktojnë ilaçet. Molla. Ky frut është i pasur me antioksidantë dhe një burim i mirë i fibrave. Mollët largojnë edhe dëshirën për të ngrënë mes vakte të pashëndetshme. Vaj ullirit. Përpiquni që llojet e tjera të vajit të zëvendësoni me vaj ulliri i cili ka një balancë të mirë të acideve yndyrore omega-3 omega-6, të dyja këto lloje esenciale të acideve yndyrore. Për më tepër, studimet kanë zbuluar se komponentët e vajit ulliri të quajtur oleokantal kanë veti antiinflamatore. Frutat e thata.
Të gjitha llojet e frutave të thata janë të larta në proteina, të ulta në yndyrna dhe të ngopura me përmbajtje kolesteroli, ndryshe nga proteina shtazore. Ndryshe nga produkte shtazore, fruta të thata janë një burim i mirë i fibrës. Zgjidhni fruta të thata të pakripura për të limituar sasinë e sodiumit në dietën tuaj. Xhenxhefili dhe shafrani i Indisë. Këto erëza kanë në veti antiinflamatore. Studimet kanë treguar se përbërësit kimik të kjo bimë lehtësojnë inflamacionin. Salca. Konsumi salcës është një mënyrë e mirë për të rritur sasinë e vitaminës C, fibrës dhe antioksidantëve. Falë përzierjes së domates, qepës dhe perimeve të tjera, mund të jenë një mundësi shumë e mirë kundër këtyre problemeve. Artriti reumatoid është një sëmundje e rëndë e cila mund të ndikojë gjithashtu edhe në shëndetin tuaj të përgjithshëm. E karakterizuar nga dobësimi nyjeve dhe indeve lidhore të kockave, prek gati 1% të popullatës botërore. Mund të shfaqet në çdo moshë, por target grupi më rrezikuar është mosha nga 20 deri në 50 vjeç. Në fakt, interesante është se femrat rrezikojnë 3 herë më shumë se sa meshkujt të shfaqin këto probleme. Ju njohim në këtë video me ushqimet që nuk duhet i hani nëse vuani nga artriti. Buka e bardhë. Studimet e fundit kanë treguar se karbohidratet e papërpunuara që gjenden te buka e bardhë ndikojnë gjithashtu në formimin e problemeve të avancuara të dhimbjeve të nyjeve, duke rritur kështu edhe inflamacionet e artritit. Yndyrna trans. Kur blini vaj, përveç çmimit, kushtojnë rëndësi edhe etiketës së tij. Për shembull, vajrat, ku shënohet pjesërisht të hidrogenizuar, duhet të shmangen, sepse kanë në përmbajtje të tyre yndyrna të pangopura që shpërbëjnë strukturën e proteinës C reaktive. Kujto se kjo e fundit është protein natyrale sekretuar nga mëlçia në përgjigje të inflamacionit, siç është artriti ose çfarëdo lloj infeksioni në trup. Vaj i sojës dhe vaj vegetal. Vajrat vegetale janë të pasur me acide yndyrore omega-6, ndërsa acidet yndyrore omega-6 janë të nevojshme për zhvillimin dhe rritjen normale të njerëzit. Për dieta standarde perëndimore, prirjen janë shumë të larta në to dhe konsumi i përtyre mund të shkaktojë prodhimin e kimikateve proinflamatore. Një studim i vitit 2012 i botuar në Journal of Nutrient and Metabolism zbuloi se raporti më i lartë i acideve yndyrore omega-6 me omega-3 lidhet me rrezik në rritje të zhvillimit të sëmundjeve kronike inflamatore, duke përfshirë edhe artritin. Produktet e përpunuara. Produktet e përpunuara kanë në përmbajtje të tyre proinflamator. Karbohidratet dhe sheqerna të përpunuar, yndyrna artificiale dhe vajra bimore ndikojnë drejt për së drejti në shfaqjen e këtyre problemeve dhe ndikojnë në rritjen e sëmundjeve. Prandaj në çdo rast është e këshillueshme që të merrni trajtime të duhura nga mjeku specialist për të evituar kështu edhe komplikacionet e shëndetit tuaj. Është e rëndësishme që në dietën tuaj të evitoni konsumin e kripës. Nëse e teproni me sasinë e përditshme të kripës, trupi mbledh sa më shumë ujë dhe si pasojë rritet presioni i gjakut në enët e gjakut. Sa më shumë rritet presioni i gjakut, aq më shumë shtohen dhimbjet e artritit. Domatet, patulxhani dhe specat janë në perime që nuk duhet të mungojnë në dietën tuaj, por nëse vuani nga artriti, duhet të mendoheni dy herë dhe t'i konsumoni me moderim. Ushqimet e skuqura dhe të përpunuara. Një studim i vitit 2009 arriti në përfundimin se ushqimet e skuqura dhe të përpunuara përmbajnë toksina të quajtura glitacion, i cili ndikon drejt për së drejti në oksidimin e indeve lidhse të nyjeve, duke ndikuar kështu edhe në formimin e shqetësimeve të forta në shëndet. Sheqerna të shtuara. Të gjithë duhet të kufizojnë në marrjen e sheqerit, veçanërisht njerëzit me artrit. Sipas ulëntimeve, ushqimet me përmbajtje sheqeri të shtuar përkeqësojnë simptomat e artritit. Përveç kësaj, pijet me sheqer mund të rrisin ndjeshëm rrezikun e zhvillimit të artritit. Sheqerna të shtuar që gjenden në ushqime si ëmbëlsira lëngjet e blera në dyqane ose në salcat e gatimeve. Një studim i 1209 personave në moshë nga 20 deri në 30 vjeç tregoi se njerëzit që pinin pije me sheqer 5 herë në javë ose më shumë kishin një rrezik 3 herë më të lartë për zhvillimin e artritit sesa njerëzit që konsumonin pak ose as pak pije me sheqer. Ndaj duhet të kufizoni ushqime që ndikojnë keq në shëndetin tuaj dhe jo vetëm. Vëmendje.
Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos se zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masa para prake ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.